Kjo është pjesë e hetimeve, unë nuk kam asnjë dijeni për këtë dhe nuk mund të bëj asnjë koment për gjysmë të vërteta që dalin lart e poshtë. Do bëhen hetime, do bëhet proces, do bëhet gjykim, është proces që do tregojë në fund, por di një gjë, që në krye të skuadrës së AKSHI-t është një grua që ka respektin tim të padiskutueshëm, Linda Karçanaj, e cila sot është në masë sigurie në një shtëpi me qera ku jeton, pasi ka jetuar deri pak vite më parë në shtëpinë që dikur ishte e prindërve në një apartament të kohës komunizmit. Dhe që e njoh prej 20 vjetësh, që punon pa orar dhe që ka udhëhequr gjithë këtë transformim që është epokal për Shqipërinë. Këtë di ta them me plot gojë. Kështu që në këtë pikë, po, është protagonistja kryesore e transformimit digjital të Shqipërisë, me një respekt absolut ndërkombëtarisht në të gjitha këto institucione dhe në të gjithë sferën. Dhe për pjesën tjetër që juve më pyesni, unë po e përsëris. Çfarë thoni ju sot, bazuar në copza të nxjera rrugëve nga ata që duhet ruajnë sekretin hetimor, nuk është absolutisht e mjaftueshme për të dalë në përfundime mbi fajin apo pafajësinë e njerëzve. E kujdo qoftë. Janë gjysmë të vërteta. Ose janë, jo gjysmë, po janë çerek të vërteta, sepse gjëja është shumë më e madhe, nxjerr një copë këtu, nxjerr një copë atje, dhe kjo është e njohur, ka ndodhur edhe në vende të tjera. Ushqehet publiku me këto gjëra për të dënuar në sytë e opinionit njerëz që kanë të drejtën të prezumohen të pafajshëm deri kur t'i dënojë gjykata. Degjenerohen në publik, krijohet ideja që këtu ka një gjë të madhe, që këta njerëz janë kështu, që ky është llum, që këta janë llum, që këtu llum, atje llum, atje llum, dalin dhe këta pastaj të kapakët e tenxhereve ndarke që marrin paga maramendëse të padeklaruara, dhe që pastaj flasin për pensionistët, ndërkohë që nuk ju paguajnë pensionistëve atë që ju takon pensionistëve nga rroga e tyre, edhe vazhdon historia. Unë nuk marr pjesë në këtë histori. Unë thjesht dhe vetëm jam në dispozicionin tuaj si personazh që të më fusin në tenxhere nga mëngjesi deri në darkë. Po mos harroni një gjë, mua çfarë nuk më vret vetëm më forcon. Këtë keni parasysh. Kështu që po doni të më dobësoni, mos tentoni të më vrisni. Flas të më vrisni metaforikisht, se larg qoftë fizikisht, se atë pastaj nuk e kemi në dorë, po flasim për këtë që ju keni në dorë. Urdhëro. Mola Luku nga Vizion Plus. Zoti Kryeministër, a jemi ne gati si vend për të nisur me procesin e mbylljes së negociatave 6 mujorin e parë të 2026-ës? Faleminderit. Po të shikojmë a jemi gati a s'jemi gati. Unë di që unë nuk e kam nxjerrë nga xhepi, siç thoshin tenxheret në kohën e fushatës. I mbani mend tenxheret apo jo? Që zihenin. Kush je ti që e thua, po ku e di ti, po si e di ti, këta që barkun e kanë në tru edhe trurin e kanë në bark. Dhe vërteta është që Komisioni Evropian, për ata që kanë dorë të ndjekin, të hapin dhe të mbyllin, na e ka vënë tavolinë marrëveshjen dhe kemi bërë marrëveshje. Në 2027-ën, deri në fundin e 2027-ës, duhet t'i mbyllim. Po natyrisht ne duhet bëjmë pjesën tonë. Kështu që ne do bëjmë pjesën tonë, ata do bëjmë pjesën e tyre, tenxheret do bëjmë pjesën e vet, edhe të gjithë do përgjigjen për secilën pjesë. Përgjigjen tenxheret e marrin në zgjedhje, kuptohet, kështu që do kemi zgjedhje prapë, do shohim. Edhe një pyetje sa i takon drejtimit të Bashkisë së Tiranës, prej muajsh kryebashkiaku ndodhet në paraburgim. A do të ndërmerren hapa ligjor nga ana juaj apo e Partisë Socialiste për të ndryshuar drejtimin e Bashkisë së Tiranës? Rast Apo tipik do të vijojnë në këtë formë derisa të ketë një vendim të formës së prerë? Rast tipik I asaj që thashë përpara dhe asaj që folëm përpara. I kyçur në qeli pa gjyq. Dhe ndërkohë vazhdon kërkimi i provave. Unë akoma s'e kam marrë vesh çfarë ka bërë konkretisht, personalisht, që të jemi të qartë. Nuk e kam kuptuar çfarë ka bërë. Korrupsion në kuptimin e fjalës korrupsion nuk kam parë. Mbase nuk e kam parë unë. Por unë di një gjë që çdo qytetar i kësaj republike, i cili nuk është pjesë e organizatave kriminale, dhe kur flas për organizata kriminale, nuk flas për këtë konceptin e ri që ka dalë tani grupi i strukturuar, e kupton? Se grupi i strukturuar do të thotë një grup njerëzish që ndajnë një qëllim të përbashkët, që punojnë natë e ditë për qëllimin e përbashkët dhe që bëjnë keq për një qëllim të përbashkët. Këta janë tjetër gjë. Dhe natyrisht që këta për rrezikshmërinë që kanë, normalisht që ka shumë më tepër arsye për të menduar që paraburgimi është gjë e duhur. Dhe pastaj përjashto rastet e veprave të rënda ku përfshin dhe korrupsioni dhe korrupsioni në flagrancë që përsëri është pa diskutim fare e natyrshme që të përfundojë në paraburgim, të gjitha rastet e tjera të paraburgimit duhet duhet të jenë shumë shumë të argumentuara. Shumë të argumentuara. Unë argumenta paraburgim, përveç se ashtu siç thotë Këshilli i Europës, nuk kam parë. Gjëra të përgjithshme, rrezik për prishje provash, rrezik për intimidim, siç ja bënin, siç ja bënin Hashim Thaçit, rrezik për intimidim, rrezik për intimidim e morën, e morën nga zyra e rrasën brenda pa i ngritur akuzë akoma, e kupton? Pastaj doli akuza, është akoma atje. Po të dali i pafajshëm, ça do ndodhi? Kush ja kthen ato vite mbrapsh? Kush ja kthen ato vite mbrapsh? Që në fund të ditës ka një akuzë për të cilën e mbështet populli vet, në kuptimin që nuk e pranon populli vet. Po kur akuzohesh për gjitha të zezat dhe në fund del që s'të provojnë asgjë, kush kush ta kthen jetën mbrapsh? Kështu që rast tipik. Kryetar bashkie. Teknika e marrjes kryetarit të bashkisë, marrin kryetarin e bashkisë Tropojës, mbyllet brenda atje, jo ke firmos, jo s'ke firmos. Po ça është kjo? Po si ja heq ti qytetit kryetarin e bashkisë, edhe e rras brenda se jo ke firmos, jo s'ke firmos, është firma jote, s'është firma jote. Si e bën ti këtë? Si e bën ti këtë më? Ai është zgjedh nga nga populli atje. Merre, gjykoje, ka të drejtën e gjyqit njeriu në një drejtësi demokratike. Dhe në fund, me prova, fute në burg, nëse është për burg. Po s'mund ta burgosësh ti se do ti dhe se ndihesh ti i fortë. Kjo është, kjo është, kjo është, s'është normale. Nuk është, nuk e bën asnjë vend, nuk bën, nuk e bën asnjë vend. Ne e kemi, në mos gabohem, atë numrin e të paraburgosurve, 94 në 100.000 veta. Mos gabohem. Ose në 1.000 veta. Belgjika e ka 10. Tani, ça mendoni? Mendoni që Belgjika ka më pak kriminalitet se Shqipëria? Belgjika ka më shumë kriminalitet se Shqipëria. Belgjika është epiqendra e shumë gjërave që lidhen me drogën e me krimin e tjerë e tjerë. Belgjika është një vend me shumë probleme. Po është vend demokratik, është vend ku ka drejtësi demokratike, si merr fut burg, hajde burg, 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 pa gjyq. Kjo është e pa. Tani edhe më bën pyetjen, ça bëhet? Ça bëhet? Duke qenë pikërisht se është kryeqyteti, nuk është. Edhe Tropoja, edhe Tropoja nuk e ka luksin ta ketë në burg kryetarin e bashkisë. Pavarësisht se është në, më fal, në arrest shtëpie në atë rast, po çon si ka, nuk shkon punë. Pavarësisht se është një vend i vogël, po kryeqyteti merr i fut në burg kryetarin e bashkisë, para burgim, pa gjyq, pa gjë, i u bë viti. U bë viti. Dhe ka deri në zgjedhje edhe një vit e gjysë, apo jo? Ça do bëjmë? Rri, s'ka problem. Rri, s'ka problem, ça të them unë, që ma kërkon mua? Unë e bëra një provë që t'i jepnim Tiranën si kryetar bashkie. Nuk funksionoi, sepse gjykata kushtetuese tha, kryetari i bashkisë e ka Tirana. Në rregull, e ka Tirana, po ku e ka? Ta nxjerrim pra ta çojnë atje, të vazhdoj detyrën, pastaj nëse gjendet i fajshëm, shkoj të bëj dënimin. Ça bëhet këtu kështu? Kjo nuk shkon. Kjo nuk shkon edhe këto janë probleme që duhen marrë seriozisht, duhen marrë seriozisht nga të gjithë. Duhet i marrë seriozisht qeverisja gjyqësore, duhet i marrë seriozisht inspektori i lartë i drejtësisë. Duhet i marrë seriozisht këshilli, duhet i marrë seriozisht vetë protagonistët. Këtu janë njerëzit. Hetohen, gjykohen dhe pastaj ndahet shapi nga sheqeri, po nuk mundet dot të si mundet? Si mundet çfarë? Çfarë janë këto kontrolle banesash, 50 kontrolle banesash për gjëra që kanë ndodhur para 5 vjetësh? Çfarë janë këto? Çfarë çfarë janë këto? Si mund të ndodhi kështu? Pastaj, kontrollet e banesave kanë kanë rregulla. Mund të shkosh futu atje, hajde të kapim çfarë të kapim, gjejmë ndonjë gjë. Po të shohësh ligjin. Dhe mua më shqetëson për atmosferën që krijohet, më shqetëson për tensionin që krijohet, po natyrisht që për tenxheret është gjë e madhe, sepse Krishtlindjet, Viti i Ri, ç'punë kanë tenxheret me këto? Tenxheret kanë, u, shkoj ke shtëpia këtij, shkoj ke shtëpia, doli shtëpia, u fut ke shtëpia, u kap kjo. Jo, një gjë e smur, komplet, sipas meje. Tani, që ta mbyllim me sukses këtë konferencë, paratë e shqiptarëve janë ato që rrisin pagat. Rritje e vazhdueshme e pagave. Paratë e shqiptarëve janë ato që i kanë bërë pagat e ushtrisë shqiptare më të lartat në rajon, edhe më të larta se sa ushtria e Serbisë. Paratë e shqiptarëve janë 1.7 miliard plus ekstra që do t'i kalojmë pensionistëve në këto 5 vite që vinë. Paratë e shqiptarëve janë ato që kanë financuar projekte infrastrukture që kur vinë të huajt, kur vinë të huajt, që i kanë bërë këto projekte me BE-n, thonë si ka mundësi që ju i bëni këto projekte dhe nuk jeni në Bashkimin Evropian. Në kuptimin që, ça janë këto? Këto janë paratë e shqiptarëve. E kupton? Kështu që, a ka këtu probleme me korrupsionin edhe me keq administrim? Po patjetër që ka, po ku nuk ka? Ku nuk ka? Dhe ndërkohë, çuditërisht, ça ndodh me këto organizatat ndërkombëtare? Ça ndodh me këto institucione ndërkombëtare që thonë që ça ndodh me Komisionin Evropian që thotë Shqipëria është lider në rajon për menaxhimin e financave publike? Ça është menaxhimi i financave publike? Është menaxhimi i parave të shqiptarëve. Pse thonë ata? Si ka mundësi që këtë narkoshtet dhe këtë llum të madh në mes të Europës dhe këtë vend ku të gjithë vjedhin, si ka mundësi që gjithë këto institucione që shohin vrimën e gjilpërës nuk e shohin? Si ka mundësi? Apo i ka kapur narkoshteti dhe këto? Po mos jo, Shqipëria nuk është e imja, është edhe e imja. Po është e imja sa që është dhe e juaja. Dhe sa që është e prindërve tuaj dhe sa që është e fëmijëve tuaj nesër, dhe jini një çik më të kursyer me Shqipërinë. Pak më të kursyer, mëse po flasim për Shqipërinë. A e kupton? Por jini pak më të kursyer me Shqipërinë. Dhe Shqipëria ka kaq liri njerëzore sa që në konferencën e shtypit të kryeministrit të Shqipërisë zihen një tenxhere gjatë gjithë kohës.